Mirë, jemi rikthyer në studio dhe duket se biseda e doktoreshës na ka vazhduar, sepse ashtu sikur se thash pak më parë dhe të kërkova edhe ndjes për zgjatjen e kohës, deputeti Andi Përmeti është bërë me djalë para 17 ditësh, kështu që me jetë gjatë, edhe vjen 2020 edhe me lajme të mira. Mirë, do të jetë 2020 viti reformës zgjedhore, zotë Përmeti? Si fillim unë do harxoj vetëm 10 sekonda kohë për t'i uruar gjithë shqiptarëve gëzuar vitin e ri, duke qenë se kjo është dalja e parë televizive ime për këtë vit dhe shpresoj që realisht që ky të jetë një vit më i mirë se sa 2019 dhe ne të arrijmë të kalojmë dhe të mbyllim çdo problem që patëm me tërmetjen e datës 26 nëntor. Për sa i përket pyetjes tuaj, unë besoj që ne duhet ta tentojmë të gjithë që të jetë viti i reformës zgjedhore. Kjo duhet të jetë tema kryesore në çdo tavolinë politike, në çdo debat mediatik dhe nevojshmëria për të arritur këtë. Se sa do të arrijmë, kjo është për të parë sepse unë vazhdoj të kem dyshimin legjitim, besoj, që asnjë nga partitë e mëdha nuk e do këtë. Tashmë të gjitha partitë gati kanë dalë dhe janë shprehur publikisht që nuk është faji sistemit dhe nuk ka nevojshmëri për ta ndryshuar sistemin. E fundit që dëgjova vetëm para 2-3 ditësh, në mos gaboj, ishte Monika Kryemadhi, e cila deri diku nëpërmjet presidentit ishte shprehur për një nevojshmëri për ndryshim sistemi, edhe ajo deklaroi që nuk është faji sistemit, ky është një sistem i mirë dhe me këtë sistem ne mund të konkurrojmë. Që do të thotë unë jam skeptik a do të arrijmë apo jo këtij ndryshimi. Por kryesorja është që ne ta kërkojmë dhe të bëjmë të gjitha betejat për t'ia dalë. Ndërkohë që nga Partia Demokratike është çështje ditësh derisa ata të prezantojnë draftin për cilin po punojnë për ndryshimin dhe për reformën zgjedhore. Për ndryshim sistemi kjo ngelet për të diskutuar nëse kjo apo jo. Unë kam shpresë që drafti i tyre do jetë një draft vetëm për reformën zgjedhore dhe për pikat dhe rekomandimet e OSBE-Odirit se si ata i duan dhe se si i parashikojnë. Dhe kjo është legjitime dhe drejtë nga natyra. Unë nuk e di a do kërkojnë ata për ndryshim sistemi apo jo. Dhe është e habitshme se si ata nuk po përfshihen në këtë betejë, sepse në fund ditës nuk ka interes më të madh se sa një parti që të kërkojë ndryshimin e sistemit është vetë Partia Demokratike. Është ajo që është në opozitë, ajo ka të qartë që me këtë sistem Edi Rama është praktikisht i fituar. Ata po punojnë ndërkohë? Po punojnë ndërkohë. Jo për sistemin, sipas tyre. Për draft, po punojnë për draftin, se çfarë do të ketë drafti? Ose deri tani nuk ka asnjë provë konkrete që ata po punojnë për ndryshim sistemi. Unë shpresoj realisht që unë të jemi gabuar dhe që ata të sjellin një draft konkret për ndryshim sistemi siç e kemi shpënë. Unë shpresoj realisht të jemi gabuar, sepse është vetëm ndryshimi sistemi që do ta nxjerrë Shqipërinë nga ky ngërç i 2 ose 3 kryetarëve që bëjnë gjithçka në këtë vend. Cili është sistemi që është një sistem, është ndryshimi i sistemit që mund të sjellë rrëzimin e Ramës. Dhe kjo duket qartë as edhe nga kërkesat e qytetarëve, nga deklarimet e tyre, nga firmat e tyre ndaj çdo subjekti ose shoqërie civile që kërkon ndryshimin e sistemit. Cili do të ishte sistemi që sipas jush do të ndryshonte klasën politike ose mundësinë politike në Shqipëri? Atëherë, unë nuk do të thënë sistemi. Te mundësi politike duke parasur parasysh edhe mënyrën se si hartojnë listat, se si bëhen, kujt i është lënë në dorë. Po, unë do ta ndaj në 2 pjesë. Sistemi më i mirë për mua do ishte sistemi të përbindjen demokratike, sepse ne këtë e kemi dorëzuar zyrtarisht në Parlamentin e Shqipërisë, do ishte sistemi kombëtar me lista të hapura proporcionale, që është sistemi i Kosovës. Po themi. Ka një prag? Po sigurisht ka prag. Sa është pragu? Kosova ka 3% dhe 5% për koalicionet. Pragu këtu është i diskutueshëm dhe ne jemi të hapur ta diskutojmë, sepse si pragu dhe si mënyrat janë çështje teknike. Koncepti bazë se si duhet të jetë sistemi është aja nga e cila duhet të ndërtohet e gjithë marrëdhënia dhe diskutimi ndërmjet palëve. Më pas diskutime teknike, a do jetë pragu 2.5, a do jetë 3, a do jetë 3.5, është tjetër histori. Dhe a do jetë kjo ose ky ndryshim sistemi nëse ne arrijmë po themi fuqia që do ndryshoj këtë klasë politike ose jo, për mua kjo është dytësore. Për mua parësore është që ky sistem t'i jap fuqinë për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre qytetarëve shqiptar dhe jo kryetarëve të partive. Pastaj do jenë qytetarë shqiptar që do vendosin a do lënë këtë klasë, a do sjellin klasë re, a do lënë këta deputet, a do sjellin deputet të rinj, kush punon mirë dhe kush punon keq. E rëndësishme është që ta kenë në dorë ata dhe jo 3 kryetarë partie për të vendosur 140 karige atje, ministrat, drejtorat dhe gjithçka tjetër. Po dhe me këtë sistem që ne kemi, nëse do të ketë vullnet nga ana e kryetarëve të partive, ata mund të përfshinin qytetarët për të zgjedhur se kush mund të ishin nesër ligjvënësit e tyre. Mund të përgjigjem me një pyetje, nëse më lejoni? A keni parë vullnet ju, zonjë Borakaj? Ka pasur iniciativa në 30 vite ndonjë vullnet? Ka pasur iniciativa, po të cilat janë lënë në mes më pas. Janë lënë në mes sa kanë ardhur zgjedhjet. Kanë bërë listat, janë rikthyer iniciativave, janë lënë në mes. Kanë bërë listat vetë. Po deputetin tonë ka pas disa iniciativa. Ta kthej me seriozitet përgjigjen se pyetja ishte batut. Për fat ton të keq, nuk është sistemi fajtor. Ky sistem është shumë mirë implementuar në Spanjë dhe funksionon shumë mirë. Këtu fajtor janë individët. Por këta individ nuk janë fajtor për një legjislaturë ose për 2, 3, 4 vitesh. Këta janë praktikisht për 30 vitesh. Çdo individ
në Shqipëri ka treguar qartazi dëshirën për të marrë gjithmonë më shumë pushtet, për të patur gjithmonë më shumë kontroll mbi çdo institucion që varet nga qeveria, nga legislativi ose nuk varet prej tyre, qoftë për mediat, gjykatat e të gjitha. Për këtë arsye ne na duhet të krijojmë një sistem ose të marrim një sistem që tashmë është, që t'i kufizoj fuqinë këtyre individëve. Ne nuk presim që individët të ndryshojnë vullnet. Çfarë vullneti të ndryshojë Rama? Rama ishte praktikisht i vetëm për ban nesh në zgjedhje, po themi, por ne ishim akoma të rinj, të vegjël dhe konkuruam sa mundëm, dhe përsëri vuri 3 kryetar bashkie që u rrëzuan për 2 muaj, sepse ishin të përfshirë në veprime kriminale. I vetëm nuk heqin dot dorë këta njerëz. Rama do ndryshojë. Dhe pse mendoni se sistemi i ri që ju propozoni do t'i bëjë që të ndryshojnë? Jo, sepse atëre me sistemin e ri si Kosovë, ku shkon në parlament nuk e përcakton më as Rama, as Basha dhe as Monika Krymat. E përcaktojnë qytetarit. Sepse sistemi i ri votohet jo vetëm për siglën, po votohet edhe për kandidatët, edhe për emrat dhe për personat që shkojnë në parlament, siç e ka Kosova. Dhe në këtë aspekt, renditjen se kush hyj në parlament nuk e bën dot më kryetari, po do ta bëj qytetari vet. Kryetari do nxjerrë një listë me 140 emra për të gjithë Shqipërinë, nëse do jetë kombëtare, po themi se mund të jetë edhe me rajone, dhe do jenë qytetarët që përveç siglës do votojnë edhe për emrat. Kështu që i hiqet fuqia komplet kryetarit për të bërë listën. Dhe njëkohësisht krijohet një demokratizim i madh brenda partive shqiptare, sepse nuk mundet dot asnjë kryetar partie të heqë një person që renditet i dyti, i treti ose i katërt. Nuk mund të heqë një person që merr 30-40.000 vota kryetari i partisë. Pavarësisht që ai mund të ketë konvergjenca dhe mund të ketë përplasje me kryesinë e partisë. E njëjta gjë ndodhi edhe në Kosovë. Vjosa Osmani, që kandidoi, nuk kishte gjithmonë, dhe sot e kësaj dite nuk është dakord, madje sot është akoma më kundra, por nuk ka qenë as dakord me Isa Mustafën dhe me kryesinë e partisë. Por ishte e para sepse ishte personi më i votuar në atë parti. Nuk mund të hiqet nga listat vjose. E njëjta gjë do ndodhte edhe në Shqipëri. Kështu që unë besoj që kjo është... Beson se do të ketë vullnet edhe do të pranojnë që ta ndryshojnë sistemin përtej gjithë skepticizmit? Nuk e di. Duke qenë se është edhe një nga pikat që Bundestagu gjerman edhe që Brukseli zyrtar ka vendosur për Shqipërinë për çeljen e negociatave. Nuk e di sepse, domethënë, jam skeptik, me qenë sinqert, sepse e shoh që gjën më të rëndësishme individët shqiptar, sidomos ata që drejtojnë flas në politikë, nuk e kanë për të bërë diçka më të mirë ose për të bërë diçka që do ngelet. E kanë si të mbajnë pushtetin, si të jenë të parët, si të kenë mundësi të vjedhin sa më shumë ku t'i dalë dhe me njerëzit që duan. Kështu që ti heqësh listat këtyre njerëz, do të thotë që ti t'i japësh aksesin popullit që ti diktoj atij që ky duhet të jetë ministër, ky duhet të jetë më i votuari, ky njeri pavarësisht të kundërshton duhet të jetë në parti dhe duhet të jetë në lista. Dhe këtë kryetarët nuk e duan. E kuptoj. Mirë, si do të jetë 2020 në këndvështrimin tuaj në aspektin ekonomik? Tërmeti 26 nëntorit solli ato pasoja edhe ato dëme të shumta fatkeqësisht shumë jetë njerëzore, por edhe shumë dëme të mëdha materiale. Do duhet që të ndërtohen zona të tëra në Shqipëri. Ditën e djeshme në një dalje edhe ministri për rindërtim zoti Ahmetaj bëri publik edhe një plan. Do të jetë më e fortë ekonomikisht Shqipëria në 2020 apo më e dobët për shkak të gropës që mund të krijojë një faturë e lartë? Unë di që ne sot për momentin jemi në një krizë shumë të madhe dhe madje sfida më e madhe e vitit 2020 do ishte, po themi, dalja plotësisht nga pasojat e tërmetit. Kjo duhet parë hap në sapi si do shkojë. Si fillimesh, a do kemi mundësinë të rindërtojmë gjithçka apo jo? A do kemi fondet, sepse në buxhet nuk janë parashikuara, ka shumë fondet për të rindërtuar gjithçka. A do vinë donacione, a do gjejmë mundësi të rindërtojmë gjithçka dhe mbi të gjitha t'i nxjerrim dhe njerëzit nga trauma dhe nga kriza psikologjike që kanë mësuar, jo vetëm ata që kanë humbur të afërmit, por edhe ata që u shkatruar shtëpia e ardhmja, që do ndryshojnë qytet, do ndryshojnë vendbanim. Do ketë një shumë lekë që do hidhet sigurisht në treg dhe në ekonominë shqiptare, që do jetë një prurje e re pikërisht për këto ndërtime, që mbase do jetë disi e shpërndar, po themi, dhe nuk do jetë më në duar të 2-3 oligarkëve që zakonisht marrin gjithçka. Do jetë një hedhje shumë e madhe që mund të ketë një lloj rigjallërimi të ekonomisë shqiptare, por kjo është për të parë hap mbas hapi, sepse duhet parë a do t'ja dalim dot apo jo, si do veprohet. Sepse po dëgjojmë që u premtuar shumë që njerëzit mund të qenë, po themi, pjesa më e madhe edhe para vitit të ri nëpër shtëpi. Tani po dëgjojmë të paktën nëpër media kam dëgjuar unë tek ju ata njerëz që thonë që po na nxjerrin nga hotelet dhe ne nuk e dim ku do shkojmë, duke qartë. Kështu që të gjitha këto që ne themi sot këtu janë teorike. Ne duhet të shohim praktikën hap mbas hapi, por pavarësisht se si do rigjallërohet ose jo ekonomia dhe çfarë inputi do marr, e para që ne duhet zgjidhim është të shpresojmë realisht që të gjithë të prekurit nga tërmeti t'i zgjidhen pasojat e tyre, qoftë financiare, qoftë psikologjike. Ndërkohë një tjetër çështje e cila ka pritshmëri shumë të madhe në 2020, pavarësisht se është dhe vendimi i parë, është reforma në drejtësi dhe krijimi i SPAK-ut.
Mendoni se do të justifikojë kjo strukturë besimi që qytetarët shqiptarë kanë pasur te reforma e shumë diskutuar në drejtësi? Unë besoj që po, sepse ndryshe pasaj do duhen dhe 30 vjetë të tjera që Shqipëria të dalë nga ky ngërç. Spaku është shpresa e fundit për të ndarë një herë mirë të drejtën nga e gabuara. Dhe kur them të drejtën nga e gabuara nuk është utopike, por e them tek faktet, tek njerëzit që kanë qenë të korruptuar, tek njerëzit që kanë vjedhur, tek njerëzit që kanë marrë nga taksat e shqiptarëve për t'i futur në xhepat e tyre ose të afërmit të tyre, dhe nga njerëzit që në politik ose nga më punët që bëjnë nga taksapaguesit shqiptar janë të drejtë dhe nuk futin duart në xhepat e tyre. Këtë detyrë ka Spaku. A do t'ja dalë Spaku dot apo jo? Kjo duhet parë. Unë shpresoj shumë që t'ja dalë. Unë vetë kam shpresë që do t'ja dalë. Besoj që dhe shqiptarët kanë shpresë. Nëse Spaku nuk ja del, kjo do jetë një goditje shumë e madhe për Shqipërinë dhe unë besoj që 30 vjet, jo vetëm këta politikanë që janë sot dhe që kanë bërë gjithçka, por mbi të gjitha ndikimi dhe fryma e tyre tek shqiptarët dhe tek të rinj që në këtë vend ti mund të bësh gjithçka me pushtet, mund të bësh gjithçka me politikë dhe ti je i paprekshëm, do ishte shkatruese për Shqipërinë. Kjo do jetë një sfidë për Spakun, sepse normalisht ata do të godasin njerëz që janë realisht korruptuar, por sigurisht njerëz që kanë një fuqi të jashtëzakonshme në çdo sistem, dhe në sistemin e drejtësisë, dhe në media dhe në politikë. Unë shpresoj vërtet të arrijnë të godasin më të fuqishmit, dhe në këtë kuptim jo më të fuqishmit se janë më të fuqishëm, por më të fuqishmit dhe më të korruptuarit. Nëse do t'ja dalin kësaj, përveç se goditjes politikanëve do ketë një frymë të re në Shqipëri ku njerëzit do besojnë që ky vend mund të ketë një ditë drejtues që nuk e kanë mendje për të vjedhur për vete dhe për familjet e tyre, por për të bërë diçka të mirë, dhe nuk është kaq çudi se ka plot vende në Europë që ka plot politikan, ka plot drejtues që nuk e kanë mendjen për të vjedhur. Ne na duket utopike se kemi 30 vjet që jemi në këtë situatë. Por mbasi do të dalim dhe ne nga kjo situatë. E kuptoj. Ndërkohë, Partia Demokratike vazhdon të këmbgulte të thotë që zgjedhjet e parakohshme, të përgjithshme dhe lokale janë e vetmja zgjidhje për zgjidhjen e krizës politike që ka përfshirë vendi. Unë shpresoj të jetë kështu. Ju e shikoni si opsion mbajtjen e zgjidhjeve të parakohshme? Unë do shpresoja vërtet të kishte zgjidhje të parakohshme. Sigurisht që kryesisht varet nga presioni i opozitës dhe i të gjithë partive opozitare për të kërkuar zgjedhje të parakohshme. Unë kam parë që Partia Demokratike praktikisht e ka harruar kërkesën për zgjedhje të parakohshme, përveç se e citon tek tuk ndonjëherë. Kur them kërkesë, jo të dalë në media ta thotë mikrofon. Po ta kërkoj, siç mund ta kërkoj një parti opozitare, në rrugë me protesta, me kërkesa siç e bënte nga shkurti deri në qershor. Zgjedhjet e parakohshme lokale, unë besoj që legjislacioni jonë nuk i lejon. Komisioni i Venecia është shprehur qartë me to, për zgjedhjet lokale kjo histori është e mbyllur, do shihemi mbas 4 vjetëve kur ta kenë afatin. Ndërsa se sa Partia Demokratike po i kërkon dhe sa e mundur është këtë vit, kjo për mua varet shumë nga Partia Demokratike. Në qoftë se do t'i kërkoj fort, do t'i kërkoj me mënyrat e duhura, siç do t'i kërkoj një opozit, mbase do ketë. Por unë shoh që ajo është më e fjetur se sa qytetarë shqiptar. Më shumë i kërkojnë qytetarët, më shumë i kërkon shoqëria civile, më shumë po i kërkojmë ne se sa Partia Demokratike. Më duket se i pëlqen të paturin ekskluzivitetin e opozitës. Sa duket është rahat në atë pjesë. Ndërkohë, si e gjen 2020 Albanian Demokratike, jeni duke u përgati, janë shumë afër zgjedhjet e ardhshme edhe nëse do të jenë në 2021. Pa diskutim. Për një parti politike zgjedhjet e ardhshme janë shumë afër kudoherë dhe kur janë në 2 vjet ndërmjet lokaleve dhe të përgjithshëm. Ne po punojmë, sigurisht ne jemi duke u angazhuar, duke ngritur strukturat qytet me qytet. Ne kemi sfidat tona dhe sfidat tona e kemi deklaruar që ditën e parë që jemi krijuar, jemi parti që besojmë që e vetmja mënyrë për të ardhur në pushtet në demokraci janë zgjedhjet dhe asgjë tjetër. Kështu që ne po përgatitemi sigurisht për zgjedhjet e ardhshme, kurdo qofshin dhe nesër. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes me orën 7:05, uroj një ditë sa më të mbar. Kjo është gjithçka e përgatitur, ne do ndajemi këtu së bashku, do të jeni me Çënkuelën edhe me Krenarin, me The Best nga 2019. Bashkë do takojmë nesër në 7:05, kalofshi një ditë sa më të bukur, mirupafshim.